colchão desse. Uau. Ju përshëndesim të gjithëve nga ekrani gjithë shqiptarve Top Channel dhe Dila tashmë dihet që i përket të Diellos me maratonën e saj të transmetimit me gjithë galerinë e rubrikave që ofron. Ishim pak më parë me galerinë, tani jemi pa filtra dhe pas pak vjen rreth i katror, pra programet dhe rubrikat në këtë maraton transmetimesh nuk mbarojnë. Por tashmë jemi gati për rubrikën tuaj kaq shumë të dashur, kaq shumë virale, kaq shumë të komentuar, aq shumë sa profesori jonë i nderuar çdo gjysmë ore na shkruan në grupin tonë të pa filtra që njerëzit të ndalojnë në rrugë dhe i komentojnë pa filtra me një super duar tërkitje, Francesca Murati, Altan Trebicka dhe Eriola Doçi. Profesor, je bërë shumë i bukur sot. Një cop ylli. Një cop ylli. Faleminderit, po unë duhet qenë midis dy yjeve. Okej. Ka si më të bëjmë dhe unë yll. Tani, unë dua urgjentisht këtu në mes të studios Franceskën dhe Eriolën. Që publiku shqiptar të shofi, hajde, njëra majtas, njëra djaltas, se do them diçka shumë të rëndësishme. Unë në këtë mision televiziv, kam vajzat jo vetëm më të bukura, por dhe më të zgjura, dhe jam shumë i lumtur. Faleminderit, na bëri më të bukur. Jeni bërë shumë të bukura sot, por uluni se çudia do të ndodhi. Dhe mos harroni që të pini Storm, sepse ky program është i papërballueshëm. Francesca sot do pi zero sugar, profesori Storm normal. Ju bëft mirë. Me një super duar trokitje, ftojmë personazhin e parë. Ja, vajzës, sot kam ditë lindjen dhe me që vajzat janë aqë të ëmbla, izolla diqka të ëmbën, që që shpresoj që më zbën me diabet. Edhe një qinë. Edhe një qinë. Mami Francesca, të përqenë e mbëllësira të? Oh my god, shumë e mirë që nga. Nërë e torë të në tani dhe dëgjoj e djalin, sepse kam përshtype që do të interesoj shumë si tem dhe mision për qëfar djali ka ardhër sot, për mund të pyesni. Ditinë e ka morën vesh. Sa vjeqë bën nëse mund të zbuloj? 22 vjeqë bëj sot. Oh, edhe një qinë. Edhe një qinë. Për ndërë gjyve, rizeli. Tani thonë që ditë lindje njerëzit shkojnë e festojnë me njerëzit më të dashura. Jemi ne ka që të dashur për ty? Jeni shumë më të dashur, së kash. Saj mje, që keme vërtet i ëmbël. Atëherë na trego pak për vete kush je, nga vjen historia jote. Unë jam Jareli dhe jetoj në Angli. Oh, super. Për disa vitesh, kam ikë 12 vjeqë. Wow. Edhe kom ardhë tu për tu t'ju... Vetëm ngrije pak më shumë zërin, lutem? Si jam pak edhe... Jam të kuptuar në emocionet... Mos u emociono, sepse ne nuk të gjykojmë... Kom pak emocionet pasi nuk kam shërë e parë që jam këtu në një sken. Kam ikë në Angli që 12 vjeqë, edhe thjesht kom ardhë që t'japë një mesaj pozitiv, pasi neve që jetëm në Angli i në pak me këtë synin negativ, si kur bëjmë vetëm gjona negative, por bëjmë edhe gjëre pozitive. Edhe... Po nga trego me qa merësh në Angli, qa bënë, si konsiston një ta jota? Aktualisht kom i ndërmarë në ndërtimi, bëjmë gipsa, shumë ndërtim dhe me thamë. Kërë në Londër? Në Londër, ja. Jo, në Luton, afer Lon. Oke, afer, po shumë afer. Edhe do me thonë, ja kam njësë vetëm, gjdo gjë vetëm nga zero, do me thonë, minus, jo zero, po kom qërë minus në fillim. Edhe falë familjes që më kam pështë gjithmonë. Kam mundur që t'jem sot, t'kem sot 70 veta që punojnë për mu, në Angli. Bravo. Edhe...
Profesor, një djalë vetëm 22 vjeç që ka ikur shumë herët në Angli, më fal, vetëm të pyes. Në Angli, në Luton. Me çfarë ke ikur fillimisht? Në fillim kam ikur si të gjithë me gomone. Me gomone, një plagë e madhe e emigracionit shumë e madhe dhe shumë e vështirë. Profesor, ke përballë një 22 vjeçar që më befasoi vërtet, ëh, në fjalë në 10 vjet që kam ndëjtur aty 12 vjet, se si ke arritur nga hiçi të bëhesh me fjalë një po themi biznesmen i suksesshëm se të punësosh 70 veta. Është edhe më shumë se ka një ndërmarrje jashtëzakonisht të fuqishme, mendoj unë. Është më e thjeshtë se në Shqipëri normal, sepse janë hapat më të thjeshta se këtu. Nuk ka vështirësi? Ka shumë, ka shumë. Pse e konsideron më të thjeshtë se në Shqipëri? Më të thjeshtë pasi është ekonomi, unë fillim kom fillu, domethënë puna e parë që kom filluar atje ka qenë 2500 pound. Edhe pasi punova vitin e parë, domethënë kam bërë shumë ekonomi, kam punuar edhe të shtunën të diel, kam bërë shumë ekonomi, domethënë kam bërë diku afërsisht të 40.000 pound brenda vitit dhe kam mundur që të blej kamiona, furgona, makina, shumë gjona brenda vitit. Në Shqipëri nuk mundesh mi bë gjitha këto brenda vitit. Që edhe këtë vit, më fal, duhet të them vetëm diçka. Sepse besoj se në këto momente mund të ketë shumë shqiptarë që më na ndjekin, po dëgjojnë historinë tënde dhe përpos fakti që është fantastike që ke arritur gjithë këto gjëra dhe bravo të qoftë realisht, mendoj se mund të ketë shumë njerëz që po shohin këtë arritjen kaq të madhe që ke patur ti dhe duke thënë që është një gjë shumë e thjeshtë, më e thjeshtë atje mund t'i gënjehen shumë njerëz për të menduar që shko në Angli se është një fushë me lule, shko atje dhe bëb 40.000 euro në vit, ndërkohë që kjo është realiteti jot, por ama për mund të them 80% e shqiptarëve në Angli nuk është e vërteta kjo. Punojnë si pastrusa, punojnë nëpër hotela, punojnë në bar dhe nuk marrin kaq shumë lek, marrin shumë pak lek dhe 40.000 pound në Angli janë shumë pak, nuk janë shumë. Ama Francesca, fatkesisht dhe shumë djem shqiptar gjykohen, pra kush jeton në Londër ka një nofk nga mbrapa. Në pask dhe djalë po tregon që realiteti është ndryshe. Jo, kjo është patjetër për të Francesca po e bën krahasimin nga që jeton dhe vetë dhe krahasimisht me nivelin e jetesës, ndoshta 40.000 pound mund të jenë pak. Mund të shohin njerëzin djalin dhe thonë sa e arritur në Angli, mund të shohin një Francesca dhe thonë sa e arritur në Angli dhe i gënjehet me një që duhet të shkojë me gomonë në Angli se edhe ne e bëjmë. Ndërkohë që ti mund të jesh është një të rrallë që e ka arritur këtë gjë. Personalisht nuk do ta këshilloja dikën që të shkonte sepse kanë një shumë persona që kanë nik edhe nuk janë kthy më. Më fal. Shifrat janë të ëmbla, patjetër, po shoh se ke vendosur të na hapësh zemrën, po peripecit, vështirësit, anën tjetër të medaljes, a na e ndan dot me nesër? Po ka shumë pasi ka shumë konkurrencë, edhe ka shumë të huaj. Na trego për një momentin tënd më të vështirë që ke ka. Një moment kaq të vështirë që mbase njerëzit do e dëgjonin do të thonë, "Okay, wow, çka ka dhe kjo realiteti." Momenti më i vështirë është fillimi, si gjithmonë, fillimet që kam ikur atje, domethënë që nëse bëhet fjalë momenti më i vështirë te ana profesionale, bëhet fjalë se sa puna e parë që kam futur komën, ajo ka qenë më e vështirë se asnjëni nuk të fut. Po spate pak eksperiencë nuk fut asni. Kështu që mu më kanë dimu, ka qenë anglesë, sepse shqiptarët kemi pak atë, shqiptarët me shqiptarët, këna pak atë gjelozime së veti, pa negativitet. Edhe kam pas shumë, kam fletë edhe jashta, edhe mu më kanë lënë me fletë, edhe kam fletë edhe jashtë, personalisht, nuk kam folë me familjen ti me 2 muj, pa folë me familjen, si ishte situata atilë, si në e kanë marrë telefona e gjitha. Vetëm unise? Po vetëm me të huaj, po unë nga familja ime kam qenë i vetmi. Si vendose 12 vjeç të shkoja. Se kjo është çudi. Mes katër rrugëve 12 vjeç është. Çfarë guximin? Është i guxim i jashtëzakonshëm dhe edhe unë me familjen time jam zënë shumë se doja me ikë se unë personalisht kam punuar që 10 vjeç me bllosh, më jepshin 5000 lekë për buznin këtu, domethënë Tiranë. Edhe në vitet e tjera që ti thoja babit më jep 2000 lekë, më jep 500 lekë, a kupton? Edhe vetë personalisht nuk mundem, mu duk të vetja që 10 vjeç, më shduk vetja autonom. Ke pasur një jetë të vështirë këtu në Shqipëri? Të vështirë shumë jo, po kom i, mu them diçka, i mesaj të vogël, që edhe gjdo dit e kom kokë, gjdo dit që më motivon është kjo që kam dash i vajzë, edhe ajo vajzën ka paslon ka që gjinde ekonomike ka që pak... Ta ke vështirë. Dhe sot ajo vajza, jo, falinderit Zot kam dikën tjetër,
Okay, Elizabeta super. Që dua shumë. Oh, edhe... Përshëndesim, bukuroshën të ndë. Përshëndesim. Edhe, do me thonë, e kom gjithdo ditë në kokë, është tip mesajë që më motivon. Ka qenë dikush që kam, kena qenë bashkë edhe më lartë, pasi ekonomia ishte shumë e dobet. Edhe sot, ajo më dërgo mesajë që burë i asajtë punoj për mua. Me vërtet, wow. Që është diçka që më motivon që ligur më la për këtë gjë. Okay. Edhe sot, i kom akoma mesajë që pëm lutë që të vinë në Angli dhe të punoj. Bravo. Për mua. Po ti e pranove? Jo, nuk e kom pranu. Se? Si di për mund që e kënda pas të dytë një të në femër. Ti duhet regosh të lerandë dhe bashkëpunues, që ti thuash që po, pavarësisht do gjoje, unë t'a japë mundësin që... Jo, për nuk është edhe ka që tjeshtë, nuk është edhe ka që tjeshtë. Mirel, ti u bësh një 100 vjeç, mesazhin e dhe ishe shumë bukur. Urit zoti të gjithë. Falenderojmë shumë që ishe sot në Pa Filtra dhe të urojmë më të mira. Falenderojmë të gjithë. Falenderojmë shumë. Ndërkohë